Sfidat e tregut të punës për realizimin e praktikave profesionale në sistemin e agrobiznesit dhe sigurisë ushqimore, ka që në fokus të një tryezë të rumbullakët të mbledhur në Universitetin Fanoli në Korçë. Në këtë takim, morën pjesë përfaqësues nga universitetet të Gjermanisë dhe Finlandës për të shkëmbyer eksperiencat e tyre për sa i takon këtyre praktikave. Në kuadër të projektit Dual AFS, ku Departamenti Agrobiznesit pran Fakultetit Bujqësisë është i angazhuar, ne sot zhvillojmë workshopin ndërkombëtar ku mirëpresim gjithë partnerët e universiteteve tuaja dhe gjithashtu partnerët e punës, e tregut punës. Ky takim ka në fokus, le të themi, përftimin nga eksperiencat e huaja të vendeve europiane, si do të përmendja këtu Universitetin e Nürtingen në Stuttgart dhe gjithashtu Universitetin e Savonias të Finlandës, dhe ne përpiqemi që eksperiencat e tyre ti implementojmë pranë programit dual që jemi duke adaptuar dhe ka filluar tashmë të implementohet pranë departamentit të agrobiznesit. Ne këtu rritim peshën e praktikave profesionale, pra çka do të thotë që studentët angazhohen në praktika profesionale në punë për periudha afatgjata, për periudha 6 mujore dhe deri në një vit. Është shumë e rëndësishme mbështetja në këtë rast e partnerve të punës, pra të bizneseve, të fermerve, dhe gjithashtu e institucioneve publike. Nëse ne do duam që ta implementojmë këtë projekt dhe të kemi sukses, do duhet që të tre këta komponent, universiteti, bizneset dhe institucione shtetërore, të bëjmë bashkë dhe të fillojmë të ndryshojmë kurikulat e programeve të studimit, duke i orientuar ato si pas standarteve të BEIS. Në këtë tryezë të mbajtur nga Departamenti i Agrobiznesit, u diskutua se në çfarë mase programet e studimit në bujqësi përgjigjen kërkesave dhe nevojave të tregut të punës, roli i institucioneve publike në nivel lokal dhe qendror për inkurajimin e bashkëpunimit midis universitetit dhe bizneseve, angazhimet në qasje të përbashkëta midis institucioneve publike dhe sektorit privat për promovimin e programeve të studimit me profil bujqësor, si dhe u fol mbi përvojat e universiteteve partnere nga vendet e bashkimit europian mbi format e bashkëpunimit me aktorët e tregut të punës.